100 milion lekë është dëmi në biznesin e Dhimo Gucaj në fshatin fitore të komunës Novosel. Pas ditën e së mërkurës, disa mjetet të zjarfikses kanë shkuar në banesën e Dhimo Gucaj, ku kanë bërë të mundur pastrimin e baltës. Si pas ti, ky vit ka qenë katastrofik, pasi asnjëherë vjosa nuk ka bërë dëme si këtë radhë. 60 vjeçari bën apel që të ndihmohet, pasi Baxhos, që familja e ka të vetmin mjet jetese, i janë shkatëruar komplet aparaturat. Dëm këtu është shkaktuar te makineritë dëmi më i madh. Makineritë kanë një vlerë me fjalë të madhe, në total është rreth 100 milion lekë të vjetra. Ne bëjmë apel që në qoftë se do jetë mundur shteti me fjalë të shikoj, të vlerësoj, të vëri dorë. Nga përmbytjet në Novosel, si pas deklarimeve të krye komunarit, janë dëmtuar rreth 70% e bizneseve. Fshati fitore është ndër më të prekurit nga përshimi vjosës.